Leonard Duca, një ndër autorët e përfshirjes në vrasjen e ish policit Santiago Malco në vitin 2019, është arrestuar këtë të martë në Belgjik. Si pas policis, 37-vjeçari fshihej në një banesë private në një provincë të Bukselit. Gjykata e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar e ka dënuar Dukën me arrest me burg për veprat penale, vrasje me paramendim dhe mbajtje pa leje, prodhimi e armëve shpërthyese dhe municionit luftarak, të kryera këto në formën e grupit të strukturuar kriminal. Pas ndalimit në Belgjik, pritet që ai të ekstradohet drejt Tiranës. Ish punonjësi policist mbeti i vrarë mbrëmjen e 27 gushtit në vitit 2019 në një atentat të mirë organizuar. Ngjarja ndodhi rreth orës 22:20 në rrugën Gjansive Keko, kur drejt makinës së 26-vjeçarit Malco u qellua me breshëri nga një tjetër makinë lëvizje. I riu ishte një emër i njohur për autoritetet. Ai në vitin 2016 ka qenë punonjësi patrullës së përgjithshme të policisë së kryeqytetit. Dyshimet janë se 26-vjeçari u ekzekutua për hakmarrje, pasi mendohet se ishte përfshirë në një ngjarje kriminale të ndodhur në qytetin e Durrësit, ngjarje që është zbatuar me të njëjtin mekanizëm siç u vra dhe Malco. Për këtë atentat është dënuar me 25 vite burg Bledi Teta, ndërsa të shpallur në kërkim janë shtetasit Erlis Duka, Oltian Loga, Fatmir Hyseni, Dritan Agaj, Aleksandr Majuku dhe Gjoni Nica. Sotir Çabiri, 36 vjeç, djali i Spiro Çabirit është vënë në prangat e policisë së Sarandës si autori i shpërthimit me tritol të Hotel Bizanti që terrorizoi qytetin bregdetar në orët e para mëngjesit nëse hënës. Policia ka zbardhur ngjarjen dhe ka sekuestruar veshje që dyshohet se janë përdorur nga autori gjatë vendosjes së lëndës eksplozive, tre celular dhe sende të tjera që u gjetën në momentin e arrestimit. Ai akuzohet për veprën penale shkatërimi i pronës me eksploziv me pasoja të rënda materiale. Sotir Çabiri i vuri rreth 30 kg tritol godinës duke e rrafshuar tërësisht rreth orës 5:50 minuta, ndërsa prej vitit 2002 babai i tij ishte në proces gjyqësor për ndarjen e pronësisë mbi këtë hotel. Mëngjesin e një ditë më parë, Sotir Çabiri, 36 vjeç, dyshohet se ka vendosur një sasi lëndë eksplozive në hotelin që babai i tij, Spiro Çabiri, 63 vjeç, kishte në bashkëpronësi me Dimitër Evangeliun, për shkak të një procesi gjyqësor që kishin prej 21 vitesh. Dhe në përfundim të të cilit pjesa më e madhe e këtij hoteli do të kalonte në pronësi të shtetasit grek. Si pasojë shpërthimit me eksploziv u shkatërrua plotësisht hoteli i ndërtuar në vitin 96 dhe gjithashtu u shkaktuan dëmtime të fasadave të 10 objekteve të tjera në afërsitë të hotelit. Nga shpërthimi nuk pati asnjë shtetës të lënduar. Në TV siguroi pamjet e momentit të shpërthimit të hotelit që mbuloi të gjithë zonën me tymtozi dhe tronditi banorët kur ndodheshin në gjumë. Ata u zgjuan të terrorizuar nga shpërthimi i fuqishëm dhe zhurma e fortë, duke menduar se u goditën nga një tërmet. Ndërkohë materialet procedurale për 36-vjeçarin i kaluan prokurorisë pranë rrethit gjyqësor Sarandë për veprime të mëtejshme hetimore. Vetëm një ditë pas protestës së mbajtur nga opozita, kreu i partisë së saj Sali Berisha deklaroi sërish se disponon video erotike të zyrtarit të lartë të FBI-s me Goni Gal, me ministrin e Partisë Socialiste. Dhe ku shkon degradimi? Prit, ju them unë ju. Dhe do ta dini që aty s'ishte vetëm Edi Rama. Pas asaj, jo, ishte Edi, pa diskutim, po ishte diçka tjetër. Ndaj dhe kërkohej tani që koalicioni i PDPS i grave të faktonte që për shfrenimet e këtij apo atij fajle kishte Berisha. Berisha ka reaguar për deputetet e Partisë Socialiste të cilat kërkuan largimin e kreut të opozitës nga parlamenti, duke konsideruar gjuhën e tij si fyese. Teksa i shtoj se akuzot pa faj për sidhen e shfrenuar të tjerve. Në djetë deklarat të më akuzonin mua si fajtor për sidhen e shfrenuar të tjerve. Po kishtë ndodhë në herë kjo një historia. Apo fajde ka saliu edhe këtu. Po kjo ishte kulmore. Kreju opozitës, sa se Shqipëria është vendi ku vitet në mënyrë më monstruoze dhe se Rama mund të largohet vetëm me revolucion. Porosic i vrasjes opozic largohet vetëm me revolucion. Sepse Shqipëria, një vend antar i NATO-s, a degraduar në shkallën më ekstreme. U përket sot grupit në Europë
është narkoshteti i parë dhe i vetëm. Tatë 10 shqiptar kanë ndërruar jetë si pasojë e tërmetit të fuqishëm që ra në Karaman Marash të Dushis, ndërsa 3 të tjerë janë konfirmuar në Hataj. Lajmi është bërë me dije për Kosova Press nga kryetari i Shoqatës së Kulturës dhe Solidaritetit të Shqiptarve, Evren Kaja. Ai tha se deri më tani vetëm një familje është nxjerrë gjallë nga rënojat. Ai kritikon ambasadën e Kosovës në Turqi, duke thënë se nuk po ndihmoi familjarëve të prekur nga tërmeti. Kaja i cili tregon se po uthojnë nga Adana, thot se janë duke marrë ndihma prej disa vendeve për të ndihmuar shqiptarët në Turqi. Kaja tregon se shumë nga shqiptarët që jetojnë në këto vende të prekura nga tërmeti, kanë frikë të kthehen në shtëpitë e tyre dhe se ambasada nuk ka kërkuar asnjë lloj informacioni. Matej Kaja shprehet se deri më tani, vetëm një familje shqiptare me 4 persona është nxjerrë gjallë nga gërmadhat. Këtë të martë është Valentini, dita që jep forcë dashurisë dhe krijon atmosferë festive mes çifteve. Buqetat me trëndafila natural, apartamentet me qira me oxhak të dekoruar me qirinj, tullumbacet me helium dhe petale natyrale, apo arushat për pellushi që vijojnë të mbetet trendi më i preferuar i dhuratave për ditën e të dashuruarve. Sipas monitor, vala e lartë e migracionit, kryesisht e të rinjve, ka ndryshuar kërkesën edhe për dhuratat në ditën e Shën Valentinit. Ndryshe nga vitet e kaluara, por këtë vit më tepër lulet janë porositur nga emigrantët sesa vendasit. Shitësit e luleve në dyqan në kryeqytet pohojnë se ka shtim të lartë të kërkesës nga meshku që jetojnë në emigracion për bashkëshorten apo të dashurat e tyre. Për sa i përket çmimeve të lulet, shitësit thanë se krahasuar me vjet nuk kanë pasur rritje, ndërsa porosit vijnë me kosto të ulta. Kërkesa për buqeta është lule të freskëta për këtë vit, kryeson nga meshku shqiptar që jetojnë në emigracion. Kërkesa më e lartë ka qenë Gjermania, Anglia dhe Italia. Porosit varojnë sipas buxheteve me shuma që arrin deri në 50 euro për buqet, teksa kanë munguar porosit me buqeta të mëdha me lule. Në total në Shqipëri për muajin janar 2023 janë importuar 597.8000 cop lule të freskëta për buqeta, sipas të dhënave të doganave. Krahasuar me muajin janar 2022, numri i luleve të importit ra në 8%, ndërsa në vlerë u rrit me 1%. Vjet janë importuar më shumë lule për me çmim të lirë, sipas të dhënave të Instat në 2022-shin, importet për grupin PEM dhe BIM rënë, lule dhe gjethe zbukuruse, në sasi u rritën me 8%, ndërsa në vlerë kanë rënë rreth 2%. Edhe për vitin 2022, peshën kryesore të importit të luleve e kryeson Holanda, ndjekur nga Italia, Greqia dhe Ekuadori. Edhe në zonën e bllokut të Tiranës, shitjet e luleve janë disa herë më të ulta krahasuar se vjet, teksa ata që i blejnë nuk janë më të rinjt, por moshat më të mëdha. Ushqimet e fast foodit apo ushqimet e pashëndetshme sot janë kthyer në një rutinë të përditshme të rinjve në vendin tonë. Moderatorja Grisela Zendeli dhe i ftuar nutricionisti Altin Joka trajtuan këtë të martë në aktualitet problemet që sillin këto ushqime të shpejta tek fëmijët dhe paratë tek të rriturit. Nutricionisti Joka theksi se këto ushqime sillin shumë sëmundje kronike, por edhe sëmundje tumoriale. A janë rritur tumoret sot në shoqëri? Pra sëmundje tumoriale. Po, janë 20, pra janë rritur me 20%. A është rritur niveli obezitetit në shoqëri, pra dhe në shoqërinë tonë? Po, një në 4 persona sot në botë është obez. Nutricionisti Joka theksoi se popullata nuk është e mjaftueshme ndërgjegjësuar se çfarë konkretisht shkaktojnë këto ushqime. Ne nuk duam t'ia dim shumë për shëndetin tonë vetëm në momentin kur fillon të sëmuremi ose sëmundja troket në derën e trupit tonë. Në atë moment ne atëre mobilizohemi. Joka shpjegoi se si mund të ndalohet edhe të mobilizohet popullata. E para është ndërgjegjësimi individual, në që atë që tham parë, kjo është kryesorja. E dyta është që një koordinim i gjithë halkave zinxhiri siç është autoritetet shtetërore, duhet pa tjetër që të paktën 30 minuta në javë, nutricionist, dietolog, trajner të shëndetit dhe trajner të fitnessit, të japin në shkolla, të japin 30 minuta fakultative, çfarë është ushqimi i shëndetshëm. Jo ka dhe një mesaj për ata persona që përdojnë këto ushqime të pashëndetshme. Jeta është luft, ashtu si që dinë ata dhe ashtu si që kanë mësuar. Duhet dini diçka që të gjithë ne do vdesim i ditë, por mos vdesim për fajin tonë. Aktualiteti politik dhe protesta e 11 shkurtit e Partisë Demokratike ishte në fokus të diskutimit në Pafiltra në NTV Televizion me moderatorin Artur Nura, me dy juristët në panelin e diskutimit, Ardiani Lezi dhe Besart Logu.
Debati në studio nisi me juristëve pikërisht për dorëheqjen e Bashës nga posti si kryetari i Partisë Demokratike. Bashkëshqiptarët zgjodhën zotin Spahia. Po lezu u përfshi Tom Doshi me segmente të caktuara të pushtetit. Tret-katër dhe kjo bëri që ta të dërhiqet. I kemi informacione se si doli rezultat në shkollë. Janë votat e zgjatës më zotri. Po e për shkollë dhe po gjithande doli vetë tretë. Juristi Logu theksoj se 6 marsi si pas ti soli vetëm për qarje në Partinë Demokratike. Ajo ishte një qok presidenciale që i dha zoti Meta. Ndërkaq, sa i përket primareve, juristi Elezi tha. Absolutisht jam dakord edhe për qafoj idejnë e rotacionit, sepse dhaj du t'inspiroj ide, frymëzim, edhe të kemi një ndryshim, një që të gjallëm shpresën e shqiptarve. Po që ndryshimi të daj të apërvej të rikëveu Jozefina Dopalli, Arben Imamin, stafin me cilin ka umë 1 milion vota në 2013. Po jetë kthej Lulli Zimbashën. Në mars të 92, Ramiz Alia është largu me 1 milion e 26.000 vota. Sali Berisha është me 1 milion vota, është në rrad pas Ramiz Alia. Në rrad pas Ramiz Alis. Dhe me stafin që humbi zgjedhjet 2013, kërkon sot, hajdem votoni prapë. Juristi Logu shtoi se Partia Demokratike tensionohet kur i përmend nongratat, pasi sipas tij janë të izoluar nga ndërkombëtarët. Po irriton kur i përmend nongratën se janë vetëdijshëm që kanë mësuar izolim ndërkombëtar dhe ecin nëpërtym, Ndërkaq protesta e një ditë shkurtit e thirrur nga lideri i opozitës Sali Berisha solli tjetër debat në studio. Por, nuk do një parti demokratike të madhe më ajë. O, zoti Logu, pra ishe do punoje për bashkimin më zoti, se nuk të talan as demokratat nuk të talan, as unë e ti se do të kërkëm fitore. Lulli Zimbashës duhet i njohim një merit. Hiqe, ka sjell fjallën e lirë në partin demokratike. Demokratat i thënë Berishës. Kanë zjerë njështë për prej. Demokratat i thënë sot Berishës. Ka fshimin i ditë gjithë i sojnë e përdës më zoti. Ik se të kamaru koha. Më pare nuk të do. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka treguar detaje të reja lidhur me takimet me emisarin e BE-s për dialogun Kosovë-Serbi dhe emisarët e vendeve të tjera. Ai tha se versioni i dytë i planit franko-gjerman ka qenë në një mënyrë merre ose lëre. Sipas tij, nëse Kosova do të thoshte jo, atëherë do të kishte ndëshkime. Kryeministri i Kosovës u shpreh se versioni i dytë ka adresuar dy nga komentet tona, por nuk ka lëvizur prapa në asnjë nga parimet që ngërthente dokumenti i parë. Dokumenti kryesor kësaj radhe kishte plan zbatimi. Më datën 20 janar 2023, emisarët që shoqëruan Lajçakun, ai amerikan, gjerman, francez dhe italian, ma bën të qartë se këtë herë çfarëdo lloj refuzimi do të shoqërohet me hapa diplomatik ndëshkues për Kosovën, deklaroi kryeministri Albin Kurti. Ai tha gjithashtu se ju ka kërkuar emisarëve më shumë garanci për antarësimin e Kosovës në organizatat ndërkombëtare dhe njohjet. Plani kryesor nuk ka asnjë referencë për asociacionin, edhe pse flet për të gjitha marrëveshjet e nënshkruara në Bruksel. Për asociacionin do të flitet në procesin kur flitet për nisjen e zbatimit. Aty që ndrimi im do të jetë, asociacioni zbatohet nëse plotësojnë 6 kushtet, theksoi kryeministri i Kosovës. Kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, ka folur dje në kuvent kur kryeministri Albin Kurti po raportonte për dialogun Kosovë-Serbi dhe për planin franko-gjerman. Ai tha se plani franko-gjerman është i pranueshëm për të dhe partinë e tij, pasi këtë plan e përkrahet edhe Amerika. Haradinaj ka thënë se plani është njëkohësisht marrëveshje finale dhe sipas tij, pas kësaj nuk do të ketë marrëveshje tjetër dhe kushdo që mendon të kundërshtën e ka gabim. Kosova mos ta kthe veten në palhumse. Kjo është marrëveshja finale, nuk do të ketë më marrëveshje me Serbin pas kësaj. Unë besoj që kjo është ndarja finale me Serbin. Vërtet quhet plani franko-gjerman, por është amerikan dhe europian, tha kreu i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës. Haradinaj u shpreh se marrëveshja me Serbin duhet të pranohet, pasi siç u shpreh ai, konfirmimin e kemi prej atyre që japin fjalën dhe din ta mbajnë, tha duke nënkuptuar SBA-n. Kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës Lumir Abdixhiku në seancën e kuvendit të hënën kur po raportonte kryeministri Albin Kurti lidhur me dialogun Kosovë-Serbi, ka pasur një varg kritikash për të. Ai e kritikoi Kurtin për mungesë transparence për sa i përket dialogut dhe tha se ka shumë shpërfillje ndaj përfaqësuesve të popullit, nuk ka treguar askush asnjëherë. Për sa i përket formimit të asociacionit komunave me shumicë serbe në Kosovë, lideri opozitar tha se kryeministri duhet ta ketë parasysh që përpara vetes ka disa marrëveshje të nënshkruara. Kryeministri duhet ta kuptojë se ka një marrëveshje të ratifikuar në vitin 2013 në kuvendin e Kosovës. Populli përmes deputetëve me 84 vota që i bie 80% e qytetarëve të Kosovës e ka marrë një vendim të tillë, u shpreh Abdixhiku.
Si pas ti, kryeministri sot ka dy mundësi, ta shbëj këtë marrëveshje, ose ta zbatoj atë si pas vendimin të gjykatës kushtetuese. Të tjerat janë lëra fjalësh për debate e konsume populiste, u shprej Abdi Xhiku. Nën kryetari kuvendit Kosovës, njëherë është deputeti PDK-s Enver Hoxhaj, në fjalën e tij në kuvend ku u thirr debat parlamentar e dialogut Kosovë-Serbi, ka thënë se është i tmerruar nga ajo çfarë tha kryeministri Kurti paraprakisht për dialogun. Kryeministri të kërkoi falje. Dialogu ka devijuar, ka degraduar, ka dal nga binarët, tha Hoxhaj, teksa dhe deklaroi se Albin Kurti është një amator dhe aventurier i rrezikshëm. Kush ja ka dhënë mandatin Albin Kurtit të flasë për marrëveshje me Serbinë, pa përfshirë njërjen e ndërsjellët? Pyeti nën kryetari kuvendit Kosovës. Marrëveshja nuk është as finale, as kontraktuale. Qeveria pas veprimeve të gabuara në veri të vendit, ka bërë që asociacionit kërkohet tani para marrëveshjes finale dhe pa njoje, tha Hoxhaj dhe shtoi. Nuk ka te i kalim të ngërçit blokues historik shqiptaro-serb, pa njoje të ndërsjellët. Albin Kurti i ka siguruar një fitore diplomatike Serbis për para se ata të ulen në tavolin. Skënder Hyseni përmes një postimi në Facebook ka thënë se kryeministri Kurti në seancën e fundit me dhelpërinë e tij dhe sensin prej mashtruesi, sërish futi opozitën në Gratsk, duke cituar deklaratën e kryeministrit se kur të takoni Escobarin, para mendoni se e keni përpara Albin Kurtin dhe e thoni këto fjalë. Hyseni tha se ai ka lënë të kuptohet se Demek opozita nuk e ka guximin e tij për ta kundërshtuar Amerikën. Për habin e shumë kujt besoje si do qoftë për habin time. Në vend që të dëgjoheshin të qeshura pas kësaj çmendurie dhe këtyre fjalëve të komedianit Kurti dhe të njëroheshin të rësisht, edhe ai me ato që tha filloi një gratë idioteske e cila ishte mëtrim me Amerikën. Kurti me plot vedi, ndërsa liderët opozitarë të pavedishëm dhe në mënyrë shumë naive nisën lojën e rrezikshme në stilin hajde matem i cili është mëtrim me Amerikën, atë lojën e fëmijëve ma mujtë ta mujtë, ka shkruar Hyseni. Sipas tij gara e konfrontimit me Amerikën po kthehet në diskurs politik. Ish presidenti Serbis, Boris Tadic, tha se pranimi planit franko-gjerman mbart me vete një rrezik. Sipas tij, pas 10 vjetësh do të vijë një brez hakmarrës, i cili do të votojë për politikat më të këqija dhe luftrat e reja. Sipas ish presidentit serb, bota është bërë një vend më i rrezikshëm për të jetuar pas vendit të SBA-s për njërin e pavarësisë e Kosovës dhe vendimit të paqartë të gjykatës, ndërkombëtare dhe drejtësisë në këtë drejtim. Sipas tij, Serbia nuk duhet të pranojë planin franko-gjerman. Plani evropian, siç ka një rrjedh në media, nuk kupton pranimin e prekshëm të anëtarësimit të Kosovës në Organizatën e Kombeve të Bashkuara. Deklaroi ish presidenti teksa dhe u shpre. Në rast se kjo ndodhë do të ishte kritikisht e parandësishme, a një apo jo Serbia shtetin e pavarur të Kosovës. Le të supozojmë se Aleksandar Vučić e pranon propozimin. Kush do të dëshiroj më të hyjë në BE? Kush do të votojë për anëtarësimin në BE? Kush do ta shantazhojë Serbinë? Ne tashmë kemi më pak se 50% mbështetje popullore për BE. Mendoj se Vučić ka më pak fuqi. Se unë i kam thënë jo Angela Merkelit, ka thënë Tadic për një një. Deputeti serb Aleksandar Olen i tha se Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara e kanë kuptuar gabimin që kanë bërë si në Malin e Zi, ashtu edhe në rajon, duke mbështetur politikën nacionaliste, të gjitha me synime për zgjidhjen e problemit të Kosovës. Ai tha se intensifikimi i dialogut mes Kosovës dhe Serbisë në ndërmjetësimin e BE-s dhe me mbështetjen e SBA-s tregon se megjithatë janë nxjerrë disa mësime. Ndonse maratona e dialogut me propozimin evropian ka hyrë në 100 metrashin e fundit, në korridoret e ndërtesës së qeverisë së Serbisë ditëve të fundit fjala zgjedhje po bën jehon. Megjithatë ai theksoi se presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić nuk guxon të shpallato derisa të nënshkruaj marrëveshjen me Kosovën, sepse i është shpjeguar se çdo thirrje për zgjedhje do të kuptojë si përgjigje negative ndaj propozimit. Ndryshe në Podgoricë, kryeqytetin e Malit të Zi, nacionalistët serb kanë mbajtur një tubim të dielën në mbështetjet e pushtimit rus në Ukrainë. Ata bashkëtu kënduan edhe këngë shoviniste për Kosovën. Prandaj deputeti serb potencoi se Vučićit i është dhënë një afat deri kur duhet të zgjidhë çështjen e Kosovës, madje shtoi se atij është dhënë në fakt edhe një afat deri kur duhet të tolerojë tërbimin nacionalist në rajon dhe zbatimin e vullnetit të Vladimir Putinit dhe propagandës së tij. Rada Trajković, këshilltare ministrit serb Nenad Dragić në qeverinë e Kosovës, ka thënë se presidenti serb Aleksandar Vučić është financuesi kryesor i Veselinovićit dhe Radojčićit. Qeveria e Serbisë dhe Vučić personalisht, për mendimin tim, janë financuesit kryesor të kësaj dyshe, e sankcionuar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës,
Saktësisht, ata janë në listën e departamentit të thesarit të SBA-s si kriminel dhe mafioz dhe mbeten të dyshuarit kryesor për krimin e vrasjes ndaj Oliver Ivanovicit. Përkundër gjithë kësaj, ata marrin projekte fitimprurse nga qeveria e Serbisë dhe nga kryeministrja Ana Brnabić, ka thënë Trajković gjatë një interviste për Deutsche Welle. Për Trajković, rruga e Kosovës dhe Serbisë duhet jetë Europa. Si pasaj, serbet në Kosovë janë të friksuar nga strukturat kriminale, ndërkaq në jug ata friksohen siç pretendon ajo nga ekstremistët shqiptar. Serbët poshtë Ibrit kohët e fundit ndjehen po aq të friksuar, por më shumë nga sulmet që vijnë nga shqiptarët ekstremistë. Dhe prandaj është e nevojshme të parandalohet shembja e murit të sigurisë dhe të rikthehet ndjenja e lirisë, sepse si pasaj paliri nuk ka përparim, ka deklaruar politikanja Trajković, e njohur për kritika ndaj kryeministrit Kurti, por dhe ndaj presidentit serb Aleksandar Vučić. Kreu i serbëve në Bosnjë Milorad Dodik është përzier dhe njëherë në çështjen e dialogut mes Kosovës dhe Serbisë. Ai tha se asociacioni i komunave me shumicë serbe duhet të ngjajë me Republikën Serbska. Dodik tha gjithashtu se propozimi franko-gjerman nuk ndryshon shumë nga disa të në kaluarën, duke qenë se bazohet në kërkesën që Serbia të paktën në heshtje ta njohë Kosovën, gjë që si sta i nuk duhet të ndodhte kurrë. Bashkësisë ndërkombëtare nuk duhet i besohet, por duhet diskutuar, dhe çdo propozim që nuk respekton qëndrimin kombëtar dhe shtetëror serb duhet të refuzohet, tha Dodik në një intervistë. I pyetur nëse kishte parë dhe lexuar planin franko-gjerman, Dodik tha se kishte folur me Vučin për sfidat e këtij propozimi. Jam dakord me presidentin Vučin, kur tha se do të vazhdoj bisedimet nga momenti i formimit të asociacionit të komunave serbe me funksionet ekzekutive që duhet i ketë siç është rënë dakord dha Dodik. A e dini se cili shtet europian do të ketë ushtrinë më të fuqishme gjatë viteve të ardhshme? Në kushte normale, përgjigja do të ishte Franca. E vetmja fuqi bërthamore që nga dalje e Britanisë së Madhe nga Bashkimi Europian, aftësitë ushtarake të së cilës janë testuar në operacione të ndryshme jashtë vendit. Por gjërat po ndryshojnë. Nëse lëmë një anë armët bërthamore, ushtria kryesore e Bashkimit Europian do të jetë shumë shpejt ajo e Polonisë. Kjo është një nga pasojat e drejtpërdrejta të pushtimit rus të Ukrainës. Polonia, një vend afër zonës së konfliktit, po investon shumë në fushën e mbrojtjes. Vitin e kaluar Varshava nënshkroi një kontratë gjigande për blerjen e armëve nga Korea e Jugut. Tanke do të ketë 4 herë më shumë se Franca. Artileri dhe avion për një shumë totale prej 15 miliard eurosh. Muajin e kaluar, qeveria polake arriti me Francën një marrëveshje tjetër për blerjen e dy sateliteve zhgues për shumën e 500 milion eurove. Vendi i ish traktatit të Varshavës tani antar i NATO-s dëshiron që të ketë një peshë më të madhe në çështjet europiane dhe këtë dëshmon ky investim madhor në sektorin e mbrojtjes. Por kjo nuk është pasoja e vetme e luftës në Ukrainë. Të gjithë ekuilibrat e brendshëm të BE-s po ndryshojnë me themel, edhe pse është ende erë të nxjerrin përfundime, duke pasur parasysh se konflikti Rusi-Ukrainë po zgjat. Pasojat e luftës janë veçanërisht delikate në Gjermani, një vend i tronditur që në fillim të konfliktit nga nevoja për të vënë sërish në dyshim vetveten. Në qendër të debatit janë varësia nga gazi rus, gurrimi për t'i dërguar Ukrainës armët e saj, pikërisht në kohën kur ajo ka më shumë nevojë, dhe pasiguria aktuale mbi çështjen e furnizimit të Kievit me tanke të kalibrit të rënd. Ky tërmet gjeopolitik po shkakton një tension të dukshëm në lidhje me rolin e Gjermanisë. Berlini nuk po i rishikon angazhimet e tij europiane. Por në këtë pikë janë thyer kaq shumë tabu sa që koalicioni i kryesuar nga kancelari Olaf Scholz duket se ka humbur orientimin e tij. Të dielën në Paris u kremtua 60 vjetori i pajtimit franko-gjerman në kuadër të cilit u mbajt një mbledhje përbashkët e dy qeverive. Një takim që më herët ishte shtyrë për shkak të mungesës së konsensusit mbi shumë çështje. Por jo vetëm Gjermania, edhe Franca është në telashe. Secila në mënyrën e vet, si Franca ashtu dhe Gjermania, pan shembjen e sigurive të tyre më 24 shkurt 2022. Ditën e pushtimit rus të Ukrainës. Udhëheqja tradicionale e Evropës dështoi menjëherë, sepse nuk ishte gati për luftë, ndërsa vendet e frontit lindor, shumë të vëmendshme ndaj aktiviteteve të Moskës, e kuptuan shumë shpejt se çfarë ishte në lojë. Pas një viti pasojat politike të kësaj përçarje nuk janë kapërcyer ende. Të dielën Emmanuel Macron mbajti një fjalim të ri të Sorbonës, duke ripropozuar vizionin e tij evropian 5 vite pasi e prezantoi atë për herë të parë. Ndërkohë më 18 janar a i nënshkroi një traktat misie me Spanjën, ndërsa Parisi dhe Berlini po përpiqen që të jenë në të njëjtën linjë me Ukrainën dhe Evropën. Këto manovra të mëdha politike nxjerrin në papër pjekjen për t'u përshtatur botës së re të karakterizuar nga lufta dhe mbi të gjitha për ta përgatitur Evropën për zhvillimet e ardhshme. Raportet e forcave kanë ndryshuar dhe ato të së nesërmes do të farktohen duke filluar nga sot. Afatet për marrëveshje mes Kosovës dhe Serbisë kanë ndryshuar disa herë.
Së fundmi ka ndryshuar dhe renditja, ndonse pa dëshirën e kryeministrit Kurti, insistohet që asociacionit Beti Pari, ambasadori amerikan në Beograd Christopher Hill, që njihet për deklaratat forta dhe të prera, e ka një afat se kur duhet bëhet asociacioni dhe kur plani franco-gjerman. Kryeministri Kurti ka një tjetër agend, krejt të kundërt, edhe ish krye diplomatia kosovare beson se gjëra duhet shkojnë më ndryshe nga se që thot diplomati amerikan. Fillimisht pritjet të cilat i kishte më shumë kryeministri Albin Kurti ishin që marrveshja normalizuese mes Kosovës dhe Serbisë të arrijej më së largur deri në fillim të kësaj pranvere. Po kur shpresoi për këtë çështje asociacionit komunave me shumicë serbe, u ringjall sikur më parë. Tani formimi i asociacionit është kthyer në top prioritetin e ndërkombëtarëve. Ndonse kryeministri kosovar insiston që të merret një rrugë tjetër për normalizimin e raporteve. Në një paraqitje në një televizion serb, ambasadori amerikan në Beograd ka deklaruar se ky vit është vendimtar dhe se beson se është reale që asociacioni mund të formohet deri në verë, kurse propozimi franco-gjerman të miratohet deri në fund të vitit. Unë mendoj se njerëzit duhet punojnë çdo ditë për të gjetur një zgjidhje. Mendoj gjithashtu se është reale të propozohet që kjo do të ndodhë këtë vit. Prandaj them se ky vit është domethënës dhe se propozimi është pozitiv dhe mund të realizohet, ka thënë diplomati amerikan. Kryeministri Kurti, që jep intervista vetëm në mediat e huaja, i ka thënë javën e kaluar mediave në botë se vullneti popullit është që fillimisht të arrihet marrveshja që përfundon me njëjë reciproke dhe më pas të formohet një lloj asociacioni. I dërguari amerikan Gabriel Escobar është shumë aktiv dhe i përfshirë dhe unë e mirëpres këtë. E kam takuar disa herë, por ne duhet të jemi të kujdesshëm dhe të drejtë. Gjashtë kushtet e mia për çfarëdo lloj asociacioni, si janë qëndrime arbitrare apo mendime personale, po janë vullneti dhe dëshira e popullit Kosovës, e do kushtetuta dhe ligjshmëria. Janë këto që më bëjnë të them se së pari na duhet njëjë reciproke dhe pastaj të shkojmë te ndonjë lloj asociacioni, ka thënë Albin Kurti. Ish kryet diplomatia kosovare Meliza Haradinaj e shenë një renditje tjetër prej ambasadorit Hill vijushmërinë e ngjarjeve për këtë vit. Ajo i ka thënë mediave në Kosovë se fillimisht duhen mbajtur zgjedhjet në 4 komunat veriore, që janë shtyrë për në muajin prill. Më pas duhet të arrihet marrëveshja Kosovë-Serbi, e cila pasaj duhet të pasojë me zbatimin e marrëveshjeve të mbarshme, edhe asociacionit, në formën e një organizate qeveritare. E shoh problematike diskutimin e asociacionit si marrëveshje veçuar nga 33 marrëveshje të tjera ekzistuese. Është tërësisht asimetrike dhe e padrejtë të kushtëzohet Kosova kur dihet se Serbia nuk ka mbushur asnjë obligim ndërkombëtar dhe rajonal të dalë nga marrëveshjet me Kosovën apo nga statusi kandidati BE-s. Për ish krye diplomatin Haradinaj, Serbia ende i ka të kodifikuara me kushtetut pretendime territoriale dhe ekspansioniste ndaj Kosovës, ende ndjek politikën e pandyshkueshmërisë ndaj krimeve të luftës, ende mban të burgosur ilegalisht qytetarët e Kosovës dhe nuk jep asnjë lloj llogaridhënie për të pagjeturit apo varrezat masive në territorin e saj, u shpreh Haradinaj. Ndërkaq kryeministri Albin Kurti dje ka folur disa herë në seancën e kuvendit të thirrur për të diskutuar dialogu i Kosovës me Serbin. Kur po fliste për asociacionin në një moment, ai tha se pyetjet më serioze lidhur me të do të bëhen në procesin e negocimit të planit zbatimit. Hapi kryesor nga ku do të lindin pyetjet më serioze në lidhje me asociacionin do të jenë në procesin e negocimit të planit zbatimit. Aty qëndrimi im është, asociacioni mund konsiderohet nëse plotësojnë 6 pikat apo 6 kushtet, parimet që i kam paraqitur këtu para jush një javë parë. Ish krye diplomati e Kosovës thot se asociacioni nuk duhet lejuar të ridiskutohet në Bruksel, sepse për të ka një marrëveshje ekzistuese dhe një mbrojtje ligjore përmes gjykatës kushtetuese, për të cilën janë pajtuar dhe Kosova dhe Serbia. Nga ana tjetër, përpos ambasadorit Christopher Hill, të gjithë zyrtarët amerikanë të përfshirë në çështjen mes Kosovës dhe Serbisë kërkojnë me ngulm që të formohet sa më parë asociacioni. Por këtë e refuzon kryeministri Kurti, i cili së fundmi ka bërë publike 6 kushtet e tij për ta konsideruar formimin e asociacionit. Ndërkohë prej ditësh në ambasadën amerikane në Prishtinë ka nisur diskutimet rreth asociacionit pas paralajmërimit të emisarit special amerikan Gabriel Escobar se asociacioni do të themelohet edhe pa kryeministrin Albin Kurti.